Selam aleikum, hoq, kush të zem më shumë, e nëmja e nanës apo e babës? Aleikum selam rahmatullah. Pra, baba është më i vendosën zakonisht, nana është më e butë, por nana është më e dhimbshme. Themi baba më rrallë nem. Prandaj pleqt e kanë përdorur një fjalë me të nem, baba është më rrezik. Nana ndodh që është aty për aty nem, aty për aty pendohet, por pozita e nanës është më e madhe sipas Islamit, më e madhe se sa babas në zemrën e vladit. Çfarë themi neve? Neve themi nama e nanës për arsye është më e rrezikshme 3 fish, për arsye se nana e ke obligim me kqyr nanën 3 fish më shumë se sa babën. Kjo në esencë çështo është, por a ka raste kur nem pa vend nana, nem pa vend baba, po ka raste. E joti është që me i dalë hakësh babës edhe nanës, pastaj ndorët Allahut azza wa jall. Le çështjen tënde ndorë Zotit, se Zoti është më i mëshirshëm se nana dhe baba jote. Kjo në esencë, por nema kujt zë më shumë. Pra mallkimi, se ndoshta nuk e kupton dikush fjalën nema. Mallkimi kujt zë më shumë. Mallkimi atij që është në drejt. Ndodh që baba se ke pru shpirtin me dal, edhe ai namët stakfirullah mallkan e udhë bila, mund me zonë më shumë se sa i nanës. Pra më varet zullumin të keqen që e ke bot ti, çfarë e keqe është ajo. Nuk do më thonë e babës e nanës. E përmenda parimisht, por krejt ajo esenciale është që më varet çfarë padrejtësie udhë bila ke mujt me i ba. E të meselja që a munën ata me të nem gabimisht, edhe pa të drejt po, por ta dim një gjë se Allahu xhaleshanu kërkuj, nuk i han hakin edhe nuk i ban zullum as e vladit nëse kanë nem nana dhe baba pa të drejt. Zoti është më i mëshirshëm se prindët e tu, prandaj nëse si e tu bo zullum kur gjatë thjesht ju ka tek aty në me të nem, inshallah taala mos e baj gale këtë punë.